Mbështesa e tualeteve publik, por edhe pastrimi i ambienteve janë dy probleme me të cilat përballen pushuesit e plazheve publik në qytetin e Sarandës. Ata thonë se shtimi këtyre plazheve është gjë shumë pozitive pasi jo të gjithë kanë mundësi për të paguar, por pastrimi i ambientit duhet të bëhet rregullisht, ndërsa mungesa e tualeteve i detyron që të paguajnë një ujë apo një kafe në lokal që të përdorin edhe tualetin. Të kishte në një banjo publike në afërsi të plazhit, ketë gabina që të ndrojnë njerëzit. Sidomos në është problem kjo mungesa e banjave publike dhe ka. Besoj se po, sepse çdo person është i detyruar të shkojë në klube private, të marrë një kafe për të konsumuar diçka për të shkuar në banjo, ose pastaj ka dhe fëmijë, kështu që nuk përmbajnë dot edhe detyrimisht kuptohet. Vetëm në lokal, do vëmë do blen ndonjë gjë dhe vëmë te banjet publike. S'kam parë. Po bëj te di, duhet të ketë. Vjen pastrusja, pastron aty, po tani edhe ne popull jemi. Taksa pagus, hajde pastroj. Pastroj të paktën, minimale, se edhe atje të vemi pagu nga 10.000 lek ditë për ditë. Banja publike nuk ka vetëm ne për lokale, ne për gjithë, duke hyrë, duke pi kafe, shka dhe në banja. Edhe të kjo pjesë këtu, se ja tani po flisja me këto fëmijët, pardirë është kiti një turiste dhe thiu kraun, sepse ka mysh këtë kjo pjesë, duhet marrë disa masa, me i fjallë gjithë gjë, duhet të shkojnë në regullim. Shtimi i kujdesit ndaj ambienteve publik në Sarandë, por edhe sigurimi i kushteve më komod për pushuesit, do të ndikojnë ndjeshëm në rritjen e numrit të turistëve.